Kënga në kam pjesë të jetës, unë jam artist, spuari dhe pa muzik, artisti i mirë, po edhe njëri u nuk kisha mendu që adhe në mund të ketë atë pjatën, ushqyse shpirtërore në nivel të du. Pra ndaj edhe gjitha ato motive tona si artist, qoftë motivet autorësive të ndryshme, kur shkrujmë skenare, që shkrujmë tekste, ose dhajmë ide, koncepte të ndryshme për skenën dhe për filmin. Këngët shumë ndikojnë në jetën tonë dhe në motivet se pse, ose për ndryshe sa po ndihmojnë kënga në këtë aspekt. Unë gjithmonë jëmë lindë dhe faktikisht kom rritë, jëmë rritë në një rreth të prindërve, të cilët e ka ndosht këngën e vjetër qytetare dhe këngën popullore. Kështu që në një farforme dhe prindë, babi dhe nana, dhe më thonë, gjdo gjë e kanë lidhë me këngën, së pari kanë këndu, ka qenë shkollën në lartë muzikës në Prizren, babi, dhe e ka përkra nana dhe në ka afru si fëmijën, në rritje në ka afru atë pjesë të bukur që mendoj që ka qenë shumë rëndësishme edhe në zhvillimin tim si kol artist. Dhe vazhdimisht kanë qenë këto pikat të bukurat të këngëve të vjetra që kanë vazhdu si tradit një, në nënë tjetër, po këto këngë kanë pas tekste të bukur, që nga njerë sot edhe mungojnë, ne këto këngë po i zhvillojnë, po i majmë, qëfar do forme qoftë në ahengjet e ndryshme tradicionale, qoftë takime tona shoqënore, mirë po faktikisht është ky ai brumi i traditës sonë, të cilën unë e du shumë dhe kanë, më thonë, kanë vlera artistike, kanë vlera në tekstet të tyre, në mesajet të tyre dhe besoj që do ndoshta dhe rinis është da është tjafrujmë sa ma shumë. Unë e du për ndryshë dhe kongën e folklorit shumë, nuk daloj shumë në këto, mirë po kongën e vjetër në rastis të këndojmë nga njëherë dhe me shëqni. Aske pas një pikë më shire, qysh durova unë kësisoj, gjanë mama, qysh durova unë kësisoj. O, përveç të e nuk du tjetër, veç me më folë, o, një herë me goj, gjanë mama, veç me më folë, o, një herë me goj. Kur më thanë se u zemë, ru gjanani, o shumë mirë, o të më kishin vra, gjanë maman, shumë mirë, o të më kishin vra. Ho, kur me thirnin o prej Elbasanit, nuk e ndrojo të shkretën se vda, gjanë maman, nuk e ndroj o të shkretën se vda.